Ryri deputet Lau, unë besoj se këtë që është e kumë diskutu shumë herë edhe në këtë podium, edhe në për grupet të parlamentarë të qendësisë, edhe në vende tjera. Nuk ka asnjë diçka më të rëndësishme në kapacitet, ndërtimin e kapacitetit njerëzore se sa specializimet dhe mësimi tyne. Specializohen kujdestarën për dy arsye, një me u eduku, e tre me u eduku vetë, edhe me u përgatit sa më mirë. Ne si ministri kemi marrë atë që kemi mujtë me marrë, kemi ndru datat kur ata mujnë me qenë kujdestarë, për shkak se ashtu si ka qenë nuk është e mirë, dërsa tash me shese kë u kënë, jemi duke biseduar me bënë kontratë tri palqe, me shese kë u kënë, me Ministrinë e Shëndetësisë, edhe me bordin e specializimeve dhe kjo çështje do të zgjidhet gjithsesi. Ju faleminderit.